Ta gjithve, sa po përfunduam bledhjen e këshillit ministrave, e cila sot mori disa vendime shumë të rëndësishme për sa I përket fushës së pagave. Në mbledhjen e këshillit ministrave sot u mor vendimi për përcaktimin e pagës minimale, I cili në bazë të vendimit shkon nga një nivel 34.000 lekë, që është aktualisht, në nivelin 40.000 lekë. Është shumë e rëndësishme që të theksojmë se gjatë vitit të kaluar ka pasur një rritje të pagave, ku për nëntë mujor në vitit 2022, pagat mesatare për sektorin privat janë rritur me 12.3%. Rritja që sot u miratua në mbledhjen e këshillit ministrave është pra prej 6.000 lekësh bruto dhe është në nivel 17.6% më e lartë se sa rritja e se sa paga që aktualisht është në treg. Kjo pag do t'i atribuohet si sektorit privat, ashtu dhe sektorit publik. Pra, çdo punëmarrës dhe punëdhënës do t'jetë I detyruar të zbatoj vendimin e pagës minimale që nga data 1 prill, që do të thotë që në pagën që punojnë se do të marrë në muajnë maj, do t'jetë reflektuar kjo rritje. Në mbështetje të bizneseve, të cilët kanë një numër të lartë të punësuarish dhe në kuadër të gjithë paketave sociale që qeveria shqiptare ka ndërmarrë gjatë vitit të kaluar dhe do të vijojë të ndërmarrë, ne sot miratuam një tjetër vendim shumë të rëndësishëm, I cili do të shkojë në mbështetje të sektorit të bujqësisë, pyjeve dhe peshkimit dhe të sektorit të industrisë përpunuese, ku ne do të subvencionojmë të gjithë elementin e rritjes së kostos shtesë të kontributeve të sigurimeve shoqërore për çdo punonjës në pagë minimale, të cilët janë në listë pagesën e muajit dhjetor. Kjo ndim vjen në suport të këtyre bizneseve të cilët kanë një numër të lartë të punësuarish dhe numri për afërt I përllogaritur I përfituesve të kësaj mase është rreth 30.000 persona. Kjo gjithashtu është një mbështetje që do të jepet të gjithë subjekteve për të mbështetur pra koston shtesë gjatë gjithë vitit 2023 dhe është një politikë e cila do të ndiqet në vijimësi nga qeveria shqiptare dhe për vitet në vijim për gjithë rritjet e pagës minimale të cilat do të jenë më të larta se sa rritjet normale që kanë qenë të zbatuara gjatë viteve të kaluara. Ne synojmë që në vitet e ardhshme pagat mesatare në vend të bëhen të arrijnë në nivelin e vendeve të rajonit dhe të bëhen konkurruese pasi shumë e rëndësishme dhe ndikojnë në mirëqenien e familjeve shqiptare. Ne jemi gjithashtu duke hartuar një politikë të përgjithshme të rritjes së pagave, sepse siç thash, paga është forma kryesore e të ardhurave të disponueshme të familjeve shqiptare dhe është e rëndësishme që ajo të vijë në rritje dhe të vijë në rritje në ritmin e zhvillimit ekonomik, por dhe në ritmin e rritjes së çmimeve të përgjithshme, të cilat kanë ndikuar ekonominë shqiptare gjatë gjithë vitit të kaluar, por jo vetëm ekonominë shqiptare, të gjitha ekonomitë e vendeve të rajonit. Vendimi I tretë që është gjithashtu I rëndësishëm për të komunikuar, është vendim për përcaktimin e procedurave të marrjes pagesës së barabartë me pagën minimale për punonjësit e ballqit për një periudhë 6 mujore deri në muajin korrik. Ky është një vendim I cili vjen gjithashtu si pjesë e paketave sociale të qeverisë shqiptare në mbështetje të punonjësve të naftëtarëve të ballqit. Faleminderit. Fjorera Beleshja, 2 CNN. Zonja Ministre, kam dy pytje. Para lidhet me vendimin për rritjen e pagës minimale, apo e përdor majoranca qeverisë si një instrument elektoral pas jemi vetëm 3 muaj për para zgjedhjeve vendore? Unë falenderoj shumë për pyetje. Në fakt, ju besoj jeni me dije që gjatë vitit të kaluar ne kemi ndërhyrë dy herë në nivelin e pagës minimale dhe është një politikë që ne kemi përdorur me qëllim që të mitigojmë efektet e krizës dhe të rritjes së inflacionit. Është një numri konsiderueshëm punonjësish të cilët janë pagamarës minimal dhe dua të nënvizoj këtu atë që thash më parë në prezantim që paga minimale në vënd është paga më e ullët në rajon. Ne synojmë që në 3 vitet e ardhshme
paga minimale të mos jetë më më ulta në rajon dhe Shqipëria të jetë një vend I cili të tërheq aftësinë e punës dhe jo vetëm të jetë tërheqëse për biznesin, për forcën e lirë punëtore. Gjithashtu, unë do të doja të theksoja pse arsyeja kryesore pse kemi qenë të kujdesshëm në rritjen e përshkallëzuar të pagës minimale ka qenë pasi ne nuk duam që ti shtojmë kosto shtesë biznesit dhe kjo është arsyeja pse për një pjesë të madhe të bizneseve të cilat kanë numër të madh punonjësish ne jemi duke subvencionuar koston shtesë të kontributeve të sigurimeve shoqërore. Pra përgjigjja është jo, kjo nuk është as pak një politikë e cila lidhet me zgjedhjet apo me politika elektorale, kjo është një politikë e cila shkon në mbështetje të gjithë punonjësve që kanë paga, janë pagamarës minimal. Në vijim të kësaj duhet të shtoj që Shqipëria bën pjesë në tashmë, ka hyrë në procesin e integrimit europian, ekziston karta sociale europiane, e cila ka si nivel dhe si detyrim në thonjza të pashkruar që niveli i këshillueshëm i pagës minimale në një vend duhet të jetë jo më i ulët se 60% e pagës mesatare në vend. Aktualisht në nivelin 34.000 lekë Shqipëria kishte në nivel 55% dhe me pagën e re prej 40.000 lekësh e cila do të aplikohet siç thashë nga muaji prill shkon në nivelin 67%. Ndërkohë pyetja dytë ka të bëjë me draftin për amnistinë fiskale. SBA dhe BE kanë patur kritika për draftin fillestar që ju keni publikuar. Ndërkohë prej javësh ju keni qenë në dialog me Bashkimin Evropian përse përket draftit aktual për ndryshimet. Çfarë konkretisht janë të shqetësuar, për çfarë janë të shqetësuar Bashkimi Evropian për amnistinë fiskale? Faleminderit. Amnistia fiskale është një ligj I cili tashmë është mund të them që është një fazë të pjekur, pasi është konsultuar gjërësisht si me grupet e interesit në vënd, si me institucionet përgjese për zbatimin e këti ligji, por edhe me gjithë aktorët ndërkombëtar. Proceset e konsultimit kanë vijuar gjatë dhe diskutimet si me Bashkimin Evropian, por edhe me partnerët të tjerë ndërkombëtar, janë ende në proces. Ne e kemi theksuar shpeshherë që ky është një projekt ligj I cili duhet të jetë, është rëndësishme që të jetë I hartuar si duhet, por është shumë rëndësishme gjithashtu që të vi I zbatuar si duhet. Që do të thotë që ne jemi paralelisht duke punuar për aktet nënligjore që do të shoqërojnë projekt ligjin, të cilat janë po aq të rëndësishme se sa projekt ligji vet, pasi do të garantojnë zbatimin e tij me korrektësi dhe me transparencë. Është një projekt ligj tash I vështirë, pra do doj kohën e tij për tu përfunduar dhe do duan kohën e vet dhe aktet nënligjore për të përfunduar dhe vetëm kur ne të kemi të gjithë detajet e akteve dhe të ligjit, atëherë do të ta kalojmë në këshillin e ministrave dhe të fillojmë me procesin e miratimit zyrtar të tij. Marsi Koreshi nga Syri Televizion, zonja ministra është publikuar së fundmi një projekt vendim për godinat 50 vjeçare, ku do të bëhet dhe vlerësimi sigurisë të tyre nëse janë të shembur apo jo. A jeni në ndjeni të këti vendime, është diskutuar këy në këshillin e ministrave, dhe duke qënë se nuk ka asnjë nen për trajtimin e pronarve apo për titujt e pronësis, do të thotë kjo që ato do trajtohen si pas ligjet ekzistues, pra do të strehohen nga bashkit, apo janë të pas tre? Faleminderit. Unë falenderojmë për pyetjen, sigurisht jam në dieni të ekzistencës së këtij projekt vendimi, shumë shpejt, për pak minuta, do të ketë një prononcim të Ministrisë Përgjegjëse për infrastrukturën, për sa I përket gjithë çështjeve që janë ngritur në lidhje me këtë projekt vendim, dhe do të zaurohen nga ekspertët e Ministrisë. Falenderit, ditë mbarë.